Januari kujton data 21 janar. Do të flas me shumë sinqeritet. Në 21 janarin u vran 4 veta e u plagohet disa tjerë. Bile njëri tana, njërë në bashkë me vëzojnë, i ka fshirë gjakon këtu, po i rrithë. Te ka pesi, kam i ka përreho të Urelanës. Bile nuk desha ca quna dhe, ke dojgjë në ca makina, të gazetarve, nuk e të klanit mos ga bëjnë, e një gazet... A i go e tjetëri, nuk e që gazet, që a i top qenër, i go. E shë këto e rrëva gja, më të gjosë e lo. Kishë më thuaj pëse s'ka vendos drejtë? Problemi 21 janarit nuk është gjykuar, nuk është hetuar. Problemi 21 janarit, të më falësh, se Lull Bashë dhe kam dhënë, dhe një miku ti. Lull Bashë duhet vitin burë, o Lulli, o Sali Berisha. Po ta dhe, dhe Lulli, e Sali ka miqë. Tani vrave, të kam miqë, maraj puna. Unë kam qenë aty dhe kam shqiptuar, kam qenë bashkë me zonjë këtu. Këtu atje lërë, ja këtu atje. A i ra nga jo Rota Qilja që që e telefonit aty, a një gazetar i kënë në Belgjë këtu. E ke pasish, i vran kotë. Si mu vrash një skoti? Po që s'ka vendos drejtësi, Të këto tramen se po më vrasën mua. Po s'ka që bëjnë tani, unë do të hatë të pje dhe... E, nga pjua, 7 vjetë që mu. Drejtësia, ka dy drejtësia. Një me kryqë si në Greqi, ose në Romë. Me musliman, mor. O mi, këthej u shëti. Unë folja për këto që kam jetuarë. Unë ka punu në Greqi. Një Greqi shumë me kryqë, e një Greqi, një kësho drejtësi me njerëzit. Drejtësia që ke vështirë, vendosat. Kërke në mbrapa mani, edhe të mani, të no, unë të fusë, vra këtë, vra atë, edhe mbrapa të ambulloj. Vraj, thëtaj, i parë, se aty, kur ka pëqen aty unë, atë e a vra këtë. Më kuptonë, se vra dhe në atë në Capitol Hill e këtë aty unë, anë, fletë për këta tani. Por a ene i a vra këtë fare, a i shkredi të ndresë. Ishte kushirë i dyta i tret i grastimi, edhe kjo është kushirë, është dhe i grastimi, u vra kota dhe në Kardhiqis. Si ka pëshat i emë? E po ku vraj? Ziveri. Ziveri me izi, ku vraj? E kushirë i tret i këti, edhe kushirë i dyta i tret i kësa. Ziveri me izi, u vra kota. Êshtë vra 6 metrë. U si kështë një fare metrë, 6 metrë. Masi u të rojë një në tje, pam pam, u vra. Kse u vra? U vraj që Sala e pastroj teritorin aty dhe tha unë i vrava dhe pojrë dhe prapë unë u vras tërde. Ka një politik aty, them drejtë, unë nuk kam gjenë në antarë i partijit poshë Shqipërisë, as i ditë. As i pëdës, as i pësës nuk jam, as në dhe i partijet tjetër e ja prego. Një rëmuj të berë e cilës duhet për sëritet me. Januari atë në gjarë në 4 tërë në sheshë. Po pëse nuk është vendosur akoma drejtësi? Qa të thamë, Shqipëria është zërë me ba drejtësi. është bërë zërë me ba drejtësi. Ishte një januari është një... Demonstrata e opozitë. Revolucion. Apo jo? Revolucion. Turpi malë. Po ajde më thënë kamë. Po jo, ta them edhe që këtu me erdesha, e turpi malë. Pa. Filo? 21 janari mu më kujton një revolucion që bën social-komunistat në Shqipni për të përmbysh pushtetin me dhunë. Ata e kanë edhe në program në tyne që do të marri me dhunë pushtetin e kanë program. Ata bën një përpjekjet madhe duke i gjujt policëve me listela e duke kryu një masakrë për policët, janë dokumentat, janë gjitha. Pastaj u qëllu në njerëzit që ishin jashtë gardit, kjo ishte një gabimi madhë, duheshin qëllu ata që bishin me listele policëve. Me gjithate, sot doli, do më dhëmë para kësë gjedhjet bashkjake, doli që aji person
u kandidu për Partinë Socialiste për kryetar bashkie diku. Pra, dhe më thënë, ishte një makinacion i përgatit nga social-komunistët shqiptarë. A mendonë se një ditë do vendose drejtësia për 21 janarin? Fatkeqësisht unë nuk e mendoj këtë, për arsye se këtu në Shqipëri ndodhin që zhdukën dëshmitar, a u vot drejtësia, sot është kryetar parlamenti, po 2 prillin në Shkodër vrau 4 njerëz. Edhe s'u vua si e drejtësia, se ato policët që ishin dëshmitar, ato ikën u arratizën në Greqi, në Majmenat herë unë, edhe zhdukën dokumentat. Edhe mënyra se si janë zgjedhur gjykatat kushtetuese, gjykatat e larta, le për dëshiru. Edhe aty, ka njerëz që janë fut nga PSM, ajo gjykatat e larta, këto duhet ishin organizu nga vetë Amerika, ata e pagun, se ata thonë që ne kemi pagu shumë të mëdha për të ndodhë kjo, për të bo gjykatat. Mirë po ata vetë nejten nuk e duhet ta bëshin ata, ta meshin ata për sipër, ta qëshin deri në fund. Sa ta shi ata mund të jenë në rregull, po për mu janë të pabesushëm derisa i vej një kryeministër, ose të ishte ngrit një grup i përbashkët partiak, me partit kryesore, ta themelonin. Ate, po ta themelon vetë këta që e kanë pushtetin. Kështu që në Shqipëri shumë gjona, a do jem gjallë, në sonja me vjetër të shi, po për ju, është hedh një hap minimal duke kriju gjykatat e larta. Po është shumë vështirë. Shumë vështirë sepse në Shqipëri beprojnë agjenturat nga gjithë bota. Agjentura serbe, UDB-ja ka qenë shumë e fuqishme që kur ne ishim të ri, shumë e fuqishme. Agjentura greke, agjentura, janë shumë agjentura që këtu kanë hyrë këmë kryq. Edhe, pa agjentura nuk meret me mu dhe me ty. Ajo meret, thot vendose, ky do vendoset ministr, thot dhe i greku. Pa i mor leje grekut nuk vendoset do të ministr. X-i ose i psiloni. Pa, është edhe ajo që është bërë masakra këtu një, në bulevardë. Këto janë do me thonë një kujtanë? Janë vëra 4 veta. Pse nuk është vendosë drejtësia? Dhe vetë drejtësia s'është në regullë për vete. Nuk është, ajo është. Pse nuk është vendosë drejtësia për njerëzit që janë vrarë? Nuk ka pasur drejtësi në njerë. Unë, shikon, më shkon moti. U jam dënua 20 vjetë, e kam bërë 12 vjetë burkë në staqë. Pa bërë asë një. Duka punua, me devotë shmëri. Po atër ka qenë komunizm, tani është demokraci. Po një mutë janë, ata janë prapë që kështë. Një si një rarë. Pa, 2011. Kom qenë atë protestë. Na tërgo më shumë. E ta frajmë që... Qa të tërgo? Me që ke qenë prezent. Qëfar ka ndohë, si e ndjerë? Në ka të vetë. E su se u vrani, ka ndonë filmume, në gjitha të duhen. Po, pëse nuk është vendosur akoma drejtësi? Po, reforma në drejtësi ka ne po përbërë. Po të ishte se drejtësi në regullë ato organin e drejtësi. Nuk do bëjë se reforma të si, për pikërish për ato që në atë kohë ishin në më thëmë institucionet të tila që fshehrin të përtetë. Nuk do bëjë kjo, nuk do bëjë reforma sotë. A me ndonë se do vjetë një ditë drejtësia për ata që vranë? Sa kam dhe gjuhën, me sa me ndojë, nuk ma hanë mundë që të sepse janë mundua të gjithë të rrështë. Që të po, në që të dëshin bërë që shakere, dhe që një shka që edhe mund të bërësh, për asis ma hanë mundë që të bërën. Një së janari, një ditë, si që ndodhi në Amerikë, me Trumpin ti, afërsisht. Po, fatkesisht që u përdorë, forca u përdorë arma që humën disa jetë njerëzish. Se nuk është vendosur akoma drejtësi? Akoma drejtësi sepse ne fatkesisht po vazhdojmë një elitë politike që erri edhe s'po ndikon. Do t'i kjo elitë, ta merrni ju të rritë në dorë, po që se do t'a qonin që të venin për para ndryshe, jemi një qërfu të vazhdojmë që në të vazhdojmë. Votoni ju të rritë,
që ta ndryshoni sistemin, të ndryshoni politikën, të ndryshoni tasë në duhet. Po zdeshët rrini, siç po rrinë shumë të rritë. Pse nuk është vendosur drejtësi për ata që janë vrarë? Që të thotë ai llapi, ai dutët, asnjë nuk vendosën drejtësi ndaj. Po, me këto nuk pritet, se këto të bajnë atë naj, që s'ta bana si njeri. Sot në këtë kohë, sot me lek, që ndo e hukën, atë në lije, e në pisë, të vodhën, të dy krahën, së më s'ke maj mirë sala, sali Berisha. Socialisje, dulë, u banë demokratë, ose i Luqia në voqë, po e di, së unë jam në Elbasan, i me ka martë, vjetë, korekt, edhe tjadin komunisëpët, komunisëpët. Vetë u banë demokratë e ne, shaj, me këtëmë. Po me njëra, me ka zënë. To dhe në halë për shteti, zumë venë e tërë, në halë për shteti, të të njëri për popër. Në popër e po ashtë për qaprit dhe, se partit politike e qajnë popër. Që e të jështë muja, i me lësije, me mërtrinë e ne, dhe ufësit e ne, dhe të njëri për popër. Por dhe sa këj popër nuk ashtë kompakt, nuk ka inë që u të dhejtë, popër në këtë vej, inë që të mosjetë të popër. Nuk ka, që përbine dhe këshoj të tërmishë shtoni, në, shin lam, 20 e maj, e në vehoqë në Bukurinjë, në vehoqë, e shpina jipte, në punë, ishe për ti duhrije pa punë, në spital, shpaguja as i leka si një atër ishe doktorët pronto të ke koga, me të hangën, me të pime, atëna, rogën e mere të amon, atëna, ma të i përkinet vogële të vese, pa të vete mere, e një kitë kishe për pension, ma të e ke buku, po këtu, i vea, përnova 30 vjetën me gjithë gru, në kërë puna punës, leva i shpi këtu 80 milion për 30 vjetë që punove.